Ju them që do vim shumë shpejt me një mirë mëngjes me shef Mirand Domi. Mirë se u riktheve në studion tonë. Mëngjesi. Kënaqësi të të kem këtu edhe umësuam tani, ëh? Do ti që kemi filluar të mendojmë çfarë do gatuajmë si. Shiko sa bukur i ka radhitur. Sa futesh në kuzhinë shef një zinxhir të gjatë, po, me ngjyra, me shije të prera bukur, të sistemuara bukur që do të thotë, sot do të kemi receta të shishme, të shëndetshme, të bukura me produktet në Ranzi. Dhe kjo është e rëndësishme, ta themi që në fillim, sepse e di që një pjesë e mirë e juaja na pyet shumë shpesh se ku mund t'i gjejmë këto produkte, ndaj dhe ne i lëm shumë prej tyre të paketuara që kur shkoni tek në Ranzi t'i gjeni menjëherë edhe nga ambalazhi dhe kështu njësoj si ne në kuzhinë të gatuani recetat që shef Mirand do t'na propozojë sot. Atëherë, mirëmëngjes edhe një herë të gjitha anvizat. Sot do gatuajm kuskus me perime të stinës, që kemi perime të ndryshme, që kemi domaten e prerë kubike, qep të njoma, kastravec, speci kuq, majtanoz dhe speci jeshil dhe të verdhë. Gjithashtu do ta marinojmë me erzat e kompanisë Neranzi, që kemi hudhër, miks erzash, krip Himalaja dhe piper mix. Okej. Pra, si dhe vajin e ullirit që kemi gjithmonë Himara, që është më e mira në tregun tonë. Pra nga vaj e të speci e shil jemi tek receta e parë. Ndërsa tek receta e dytë do kemi një risotto me pesto gjonoveze, me krem djathi dhe pana, pra si dhe të shëqyruar me bërzilok të freskët. Tani do fillojmë me tingëllon shishëm receta. Do fillojmë nga procedimi i recetës parë. Pra, okay, nga do të një spuna. Atëherë do fillojmë tek kuskusi. Kemi përgatitur, pra masa e kuskusit është 1/2 raporti, pra një mas kuskus me 2 buljon ose ujë. Pra në këtë rast po përdorim një buljon. Okay. Perimesh. Pra kemi hedhur 8 masa ujë dhe të hedhim 4 masa nga kuskusi. Okej. Okay. Pra 1/2 raporti i përgatitjes së kuskusit. Derisa të marr buljoni të marrë atë nxehtësinë e duhur, do ta rregullojmë me krip dhe piper. Po. Jemi për 4 persona. Dhe kjo, referuar edhe herës së fundit që ishim në studio me shef Domin, ajo rrotullimi i kapakut, jam në nxënës e mirë ta vëshë. Pra ishte një 7 po, një person për 7 rrotulluara të mullirit. 7 rrotulluara, 7 herë rrotullim mulliri, një person sasia e duhur e hedhjes së kripës në gjell apo në gatime të ndryshme. Atëherë, derisa të masat të marrë një val, atëherë do të fillojmë edhe me kuskusin. Duhet jetë i nxet uji? Po, do të jetë i nxet. Ta çojmë te nënta se na merr vrull më shpejt. Dhe ndërkohë, okay, ja tani. Ashtu. Dhe ndërkohë po thoja, ky është kuskusi që ne do të përdorim sot. Ky është paketimi të cilin duhet ta mbani mend, pra nëse doni ta shikoni nga afër e veta. Është 500 gramsh. 500 gram. Është shoqërues i mirë i mishrave, i peshkut dhe i pulës ose edhe i filetove të ndryshme që ne gatuajmë në për restorantet tona. Pra mund të përdorim kuskus. E kuptaj. Ndërkohë që presim pak ujin të vloj, shohim pak recetat. I shfaqim në ekran recetat e ditës së sotme. Janë 2 receta të cilat duhet t'i mësojmë së bashku dhe t'i shijojmë ashtu siç po na vijnë të propozuara sot nga shefi ynë. Kuskus me perime të freskëta. Për këtë recetë na duhen 250 g kuskus, 60 ml vaj ulliri, një specë të kuq, një kastravec, një specë jeshil, 2 domate, gjysmë kokë reqep, një limon, një lugë gjelle me hudhër pluhur, majdanoz, krip dhe piper. Pra, recetë të cilën do ta rikthejmë sërish, se duket pak e gjatë, janë 12 përbërës në total, sigurisht që shumë prej tyre janë përbërës që i keni tashmë në shtëpi, të tipit vaj, majdanoz, krip, piper, pra këto erzat që janë pjesë rafteve tona të gatimit. Kur të jesh gati për të vazhduar më thuaj, okay, edhe pak dhe unë marko të lexoj kështu edhe recetën e dytë, e cila është risotto me pesto gjenovese. 280 g oriz arborio, po është ky paketimi që ne do ta tregojmë sërish kur të kthehemi në studio.
70 ml vaj ulliri, 150 ml pana kuzhine, 60 gram krem djathi, 800 ml buljon, pra është lëngu i perimeve, i zier, i nxehtë, gjysmë kokre qep, 4 lug gjele me pesto gjenovez, 6 kokra pomodorini, 10 gjethe borziloku, krip dhe piper. Më duken kombinim shumë të këndshëm këto të... Po, atëherë, përsa i përket kuskusit, kjo është shumë i domosdoshëm për të gjitha llojet e moshave, për konsumim, sepse është ushqyese, ka shumë vlera ushqyese, prandaj ju sugjeroj të gjithëve që kushdo nga ne ta ketë në familjet, si edhe në për restorante. Pra, është një pjatë shumë e shpejtë, e shijshme dhe e bukur. Pra, tani mori val. Duhet të mësohemi ta kemi pjesë të gatimeve tona e të mënyrës tonë të të ushqyet. Tani hedhim kuskusin, pra, e hodhëm 8 masa uj, edhim dhe 4 masat e kuskusit. Pra, tham raporti 1 me 2. Ne po gatuajmë për 4 persona? Po. Për 4 persona. Pra, logarit i bëni vetë, nëse do të gatuajnë për 2 persona. Është fix fare. Apo për 3. Tashmë e kuptuat se si bëhet. Është për 4 persona. Bëjmë për zgjerje. Shumë mirë. Do të heqim nga vala dhe do të ambullojmë me pelikula. Okej. Dhe do të lëmë dërë të pushoj. Po. Për 10 minuta. Ose edhe me pak. Ai do të filloj do të trashet dhe do të kthehet në kuskus e gatuar që duhet të jetë i shkrifët apo jo, pra të mos na qullet. Normal, i shkrifët, pastaj bëjmë përzierjen të gjitha perimeve në një tas, tani. Po. Një pjatë kjo që konsumohet e ftohtë? Po, e ftohtë. A mund të shoqërojmë edhe të nxehtë, po... Po, duke qenë se jemi në këto ditët e nxehta, po shpesh i shmangim pjatat e ngrohta të nxehta, po pse jo edhe qëndrimi i ngjat në kuzhinë, zonjat e dinë që tashmë nuk është një ndër punët më të këndshme të bësh në temperaturë të lartë të gatuash për kohë të gjatë, ndaj duhet të mendojmë për këto zgjidhjet e shpejta që shmangim edhe furrën edhe sobën ndezur për minuta të tëra. Faqja që po shikoni tani në ekran dhe që ju e keni shumë familjare është pa diskutim Balkanweb që e vizitoni në gjithçka që ajo përcjell tek ju me një ritëm shumë të shpejtë, ku ndër të tjera gjeni edhe recetat tona të gatimit që vinë çdo ditë nga Vila 24, ndaj vizitojeni edhe sot pa diskutim për të parë ato që Shef Domi do të na propozojë. Tani hedhim të gjithë përbërësit, pra, duke filluar tek speca. A mos na duhet një tas më i madh? Do më thënë, do i shtojmë të gjitha në një tas? Po, pastaj do bashkojmë tek masa që kemi. A do përdorim tenxherën, në rregull. Jo se kemi vetë tas, a mund të ndej. Normal. Nëse do, domethënë. Është mjaftueshëm. Shtem edhe kastravecin. Qepe në njom. Edhe domaten e prerë në pika të vogla. Edhe majdanozin e freskët. Do t'i shtojmë pak krip. Piper. Hudhur pluhur. Pra të gjitha këtu i kemi tek kompania në Ranci, pra të gjitha llojet e erëzave, që bëjnë diferencën e tyre në shije dhe aromë. Edhe mix erëzash. Do i shtojmë edhe vajin ullirit, Himara. Edhe këtë e gjejmë në të gjitha dyqanet e kompanisë në Ranci, në gjithë Shqipërinë. Edhe gjysëm kokrë limoni të shtrydhur. Okej. Pra, ato përbërësit që ju patë të prera në kubik të vegjel dhe që ishin pjesë edhe recetës që ne prezentuam, që në hyrje të pjesës së parë të konditon të gatimit, jam bashkë me një tas. Kuskusi përgatitet shumë shpejt, pra mjafton që të marri një val uji, të shtojmë brënda masën përkatëse
të kuskusit, duke patur parasysh raportin 1 me 2 dhe pra 1 kuskus 2 uj. Kjo në varësi të personave për të cilën ju po gatuani dhe do me thënë e gjithë receta bashkë me prerjen e perimeve 10 minuta? Po, fix fare 10 minuta edhe më shpet. Po, po fus edhe larjen e perimeve brënda. Normal. Te kjo kohë, 10 minuta. Atëherë, bëjmë përzirjen, sepse do të marinohen të gjitha. Aha. Ne shikrim dhe pak. Dhe jemi kati. Duhet lënë dhe pak? Dhe pak. Edhe pak. Ndërkoj që presim edhe pak kuskusin të vina të formën e ti, dhe nëse do të na duhet, mund të vazhdojmë në pjesën e dytë, se tani kemi 2 minuta ko, apo në 2 minuta ko e mbarojmë si pjatë. Edhe mund të vazhdojmë dhe pjesën e dytë, pasi të ashtu me rizotën. Ndërko, tek receta tjetër, si do tjetër adha e punës? Ta shpjegojmë që teorikisht që... Do marim një tigan për 4 persona, do skuqim qepën, bashkë me orizin, pasi orizit ke marrë të ngjyrën e verdhë, themi ne, dhe e shuaj me verdhë të bardhë, pastaj do t'i shtojmë orizin, dhe pastaj do t'i shtojmë buljonin, pasi e kemi shuar, buljon, perimesh, dhe pastaj në fund fare do të lidhim me krem djathi dhe pesën gjenoveze. Do me thënë, do të kemi një pjatë pakt kremoze? Kremoze, do të dalë pjata, sepse orizi arborio është një nga orizet më të mirë që kemi të kompanija në Ranzi, për atë kremozitetin që ka. Këtë doja të soja, sepse dhe veç orizi... Sepse amidonin që lëshon këj loj orizi, është shumë i mirë. Do me thënë, është posa qërish për të përgatitur risotto që vinë edhe në formë kremoze, sepse në vërtet themi orizë, po jo çdo lloj orizi është për çdo pjatë. Pra, është një orizat më të mirë që përdoret në të gjitha restorantet e Shqipërisë. Vërtet? Po. Okej, ndaj nëse duam ato pjatat që të na dalin si në restorant, që ne e kemi her pas here të vështirë ti sjellim në atë pamje dhe në atë shije në shtëpi, duhet të dimë të zgjedhim produktet, domethënë, pse shefat zgjedhin arborion, dhe pse ne duhet ta kemi në shtëpi, duhet ta provoni, se është tjetër gjë kur e provoni, e gatuani, shihni rezultatin, shihen dhe pastaj do të kuptoni këtë që ne po ju themi. Atëherë, po. Edhe 2 minuta. Edhe 2 minuta dhe pastaj po do ta vazhdojmë në pjesën e dytë. Do të përfundojmë kuskusin që e kemi nisur dhe e kemi thjesht për të bashkuar bashkë kuskusin me perimet që kemi marinuar, edhe perimeve besoj bën mirë të qëndrojnë pak me njëra tjetrën se marinohen. Po. Dhe pastaj do bëjmë rregullimin e pjatës për servirje. Okej. Bëjmë pak pushim. Shkojmë në publicitet, ju japim edhe juve mundësin që të informoheni në fleshin informativ të orës 9:30, në pjesën e dytë të këndit gatimit, ne jemi këtu, gati për të përfunduar recetën e parë dhe për të nisur nga puna me recetën e dytë. Mos u largoni. Përsëri tek ju, vazhdojmë të jemi në transmetim të drejtë për drejtë në këndin e gatimit me Shef Mirandin. Jemi duke gatuar, kemi nisur që herët aty ku kemi vënë punën përpara. Po, që kishim kuskusin me perime. Aha. Pasi e kemi përgatitur, tani do bëjmë bashkimin e perimeve bashkë me kuskusin dhe të realizojmë dhe pjatën përfundimtare. Në rregull. Pra do të përfundojmë kështu recetën e parë dhe un po ju kujtoj edhe një herë që sot po gatuam me produktet në Ranzi, ndaj këto receta do të dalin me këtë rezultat nëse ju ndiqni radhën tonë të punës dhe propozimet që sot po japim nga Vila 24. Pasi kemi marinuar të gjitha perimet me erzat e kompanisë në Ranzi, si dhe kuskusin e kemi gati. Shikoni shkrifët. Pra, është i shkrifët. Do t'i shtojmë pak vaj ulliri. I mara, gjithmonë. Tani masën e perimeve do e shtojmë tek kuskusi. Okej. Pra kemi një shumë llojshmëri ngjyrash të bukura, kolor, të gjitha llojet e perimeve. Dhe bëjmë përzirjen. Shumë e bukur dole, plot ngjyra. Sidomos tash në kohën e verës që i kemi të gjitha produktet i kemi bio. Po. Janë të stinës. Freskëta. Si dhe kuskusin që i kemi të kompanisë në Ranzi, pra që është një nga
produktet më të mira me vlera ushqimore, që çdo kush duhet ta ketë nëpër shtëpia. Patjetër. Bëjmë rregullimin e pjatës. Ktu jemi për 4 persona. Po, po. Është një shoqërues i mirë i pjatës së peshkut, mishit, ulës. E shumë gjëra të tjera, si edhe pjatë kryesore. Po, edhe e till mund të shërbehet. Mund të shërbehet. Po. Duke qenë se konsumohet e ftohtë, mund të përgatisim edhe për ta marrë me veten në punë. Normal që është. Nuk ka lëng, nuk është nga ato pjatat që janë të bezdisme për t'i marrë. Mund ta dekorojmë. Një fije kastravec. Dhe me një fije majdanoz të freskët. Kombinuar dhe pak vaj ulliri ekse të virgjër të kompanisë në Ranzi. Fantastika. Kjo ishte pjata e parë. Të lumë shënduar. Pra kuskus me perime. Okej. Dhe ako është rezultati përfundimtar, do të rikthejmë pas pak recetën, se si kemi mbritur këtu pra, për ju që e keni humbur mënyrën e të gatuarit, ndërko do të nisim me recetën e dytë, që kemi risotto me pesto gjenoveze, me orizin arborio, me krem djathi, me pana guzhine, si dhe duke i shtuar dhe erzat e kompanisë në Ranzi. Okej, tani besoj e kemë mbarë të kalosh punën këtej, apo? Kemi këtu, kemi gati. A ty do të qëndrosh, në regull. Atëherë, kemi përgatitur një bazë perimesh, buljon perimesh, pra të gjitha perinët e stinës, i kemi përgatitur që të përfitojmë atë buljonin që na duhet. Shihen e perimeve me vlerat e tyre dhe i nxehtë siç na duhet për të vazhduar me recetën. Shtojmë vaj ulliri. Jemi për 4 persona. Po, vazhdojmë gatuajmë për 4 persona. Pra, për një person 70 gram oriz arborio. Një person 70 gram. Oke, raport që të mbajmë mund këtë. Që përdoret. Që gatuajmë, pra për ju që nuk gatuani me sy. Se përgjësisht, shefat gatuajnë me sy dësoj. Edhe zonjat janë mësuar me këto masat të gatuarit për familjen. Por për njërësit që ka nevoj gjithmon për një orientim të sakt. Edhe me sasin për katëse të përbërzve që përdorim në gatim. Shtëm dhe qepën. Si fillim, gjysmë kokër qep. Po. Shiko, kam përshtypjen që është më mirë të punojmë këtej, ose vëm ujin atë buljonin. Ta vëm këtej? Oke, vendosim buljonin atje. Se njëra sop janë të dyja të mdhaja ato dhe mund të na fikë njëra tjetërën. Ja, vazhdojmë aty, s'ka problem. Oke, atë mund të vëm më. Buljonin atje. Të ka pitka madhe. Me kujdes, se është ti nxehtë, po thjesht që të përdorim më mirë. Oke. Se fillon, duke qënë se është me ndjeshmëri. Oke, tani jemi në regull. Tani... Do shtojmë orizin, avash, avash. Pra, i bje gjysma e pakos, që është 500 gram që në dhe ta hedhim. Në regull. Gjysma e pakos, orizit 500 gram, dhe ta hedhim në tigan, ku kemi shtuar vajnë, ulliri dhe gjysëm kokre i qepë. Për 4 persona gjithmonë. E trazojmë avash-avash. E trazojmë. Dhe i sa orizit të marrë të ngjyrën e kaftë, do të shuaj me verë të bardhë. Pastaj me buljon. Okej. Kjo është një nga orizat më të mira që ka kompania në Ranzi, pra në të gjitha restorantet e Shqipërisë përdorim orizin arborio, sepse këmë banë atë kremoziteti që themi në gjithmonë saj bukur pas ka dalë kjo orizoto që ka kremoze. Pra, kjo është gjithë të jo që themi në orizin arborio. Êshtë diferenca që bënë orizin arborio, që të mbajmë parasysh emrin, që të dim të bëjmë diferenca me përzjedhjes së produkteve, kur duham të gatuajmë receta specifike. Tani, me qënë se po presim të skuqet orizit dhe thamë që do të rishojmë edhe një herë recetat në ekran, kjo është risotto me pesto gjenovez, këto janë përbërësit që na duhen, 280 gram oriz arborio, 70 ml vaj ulliri, 150 ml
pana kuzhine, 60 gram krem djathi, 800 ml buljon, pra lëngu në perimeve që e kemi vendosur në zierje, gjysëm kokre qep, 4 luk gjelle me pesto gjenovez, 6 kokra pomodorini, 10 gjethe borzilok, krip dhe piper. Ani vjen momenti i shurjes me verë të bardhë. Okej. Okay. E lëmë dhe sa ta avulloj komplet alkoholi. Ja. Pastaj të shtojmë buljonin e perimeve. Okej. Filloj të avulloj aroma e verës. Aroma e verës. Dhe shkuar me qepën, me vaj në uririt. Është kjo aroma e këndshme në kuzhinë që... Dhe njëherë fillojnë pyetje të farë ka sot për drek, kur kthesh në shtëpi dhe ndjenë që është gatuar diçka e mirë sot. Kështu që ju a propozojmë si drekër e ditës së sotme, nëse ende s'keni vendosur se çfarë do të përgatisni. Ne kemi sjell... Tani do t'i shtojmë dhe buljonin, më falë. Tani, unë e di që të kemi hapur pak punë sa nga njëra sot tek tjetra, por duke qënë se janë të dyja të më dhajeve... Pasi ka vulluar alkoholi shtojmë buljonin. Aha. Sepse kemi gjithmonë me shtim. Dhe lëm të zi avash, avash. Okej. Ka nevoj të ullim temperaturën? Jo. Në temperaturët të nëzet. Pra, për 5-16 minuta, risotto dhe jetë gati. Aha. Nuk duhet azim shumë, sepse risotto duhet gjithmon t'jen al dente. Okej. Për arsye sepse në organizmin tonë gjithmon risotto duhet t'jen al dente, sepse edhe stomaku nuk e punon. Lasë është e te zirë. E nga dëmëton, pra edhe stomaku duhet ta përpunohen një, kër kemi aldente. Gjë që duhet të, ne kemi filluar të amëstojmë këto vitet e fundit, edhe për makaronat, pra dikur i zinim goxha shumë, tani bëhet ajo zjerja aldente, për të qënë edhe më të shëndechme, edhe për të mos nga rënduar stomakun, edhe për të mos nga rënduar edhe tretjen, sepse ushimi duhet... Të na jap vlerat edhe energjinë e duhur, po jo të na kthehet në një problem më pas. Gjithmonë pestën hidhet në fund, për arsye sepse po ta hedhim fillim ajo na diqet. Ah, okay. Hidhet gjithmonë në fund. Pra ka ca rregull. Ta dinë anvisat si pesta ashtu dhe tartufi ne gjithmonë i përdorim në fund të gatimit. Sepse në rrasë ne do ta hedhim që në fillim, ajo do të diqet se nga vaji që ka, po? Do të diqet dhe të marrë një aromë tjetër. Aha, i ndryshon aroma, i ndryshon e kuptoj. Shija. Shumë mirë që e shpjeguam edhe këtë. Të po, vazhdo, bësh të duash ti, je në shpinë tënde. Duhet sërish lëngë. Po, buljoni. Dhe duhet t'ja shtojmë pak e nga pak pra, që të mos e kthejmë asë në një stup të lëngshme, po asë të mos në betet e pas. Mos ta kalim të zirën pra, të ngopje teme, gjithmonë pra në e kuzhinës. Ja, dhe pak. Tani, atë qepën në fund t'je heq, apo ajo është... Po, qepën do iqet në fund, sepse aromën e ka marrë. Shpështisht për aromën, pra nuk duhet të jetë në copa, më përqen kjo ideja që... Sepse po ta prezim në copa, copat edhe ndihen, ndihet. Në këto momente e kemi dhe heqim në fund fare, e kuptova. Si jep shijen dhe aromën që ka qepa. Shumë mirë. Ne që jemi dhe në kohë sezoni, që si cilin nga ne kur është në sezon, mund të blej të kompania në Ranzi ose dyqanet e kompanisë në Ranzi, të gjithë këto përbërës që kemi këtu, pse mos ta gatuj edhe vetë. Po. Edhe kuskusi gjithashtu, kuskusi bashkë të gjithë produktet që i kemi në të gjitha dyqanet, si në Shqipëri, Kosovë. Flasim gjithmonë kur jemi në break vetë, me pushime. Po, që ka anë të lezetin e vetë, duhet të në edhe kur gatuan, kur kthehesh nga ato orët e plazhit. Dhe përgjithsisht, ne zjedhim nëse duam të gatuajmë vetë. Pra, këto recetat e thjeshta, mjafton të bëjmë pazarin e duke. Të shpejta dhe të shishme. Po, dhe të shishme. Edhe energjike,
dhe të shëndetshme në të njëjtën kohë, se vërtet jemi me pushime, po kjo s'do të thotë që duhet ta teprojmë me mënyrën se si ushqehemi. E përzihemi vazhdimisht sepse në momentin që na krijohet një kremozitet anësor, ajo diqet dhe i tjetërsohet dhe ngjyra produktit që kemi pra orizit. Do me thënë si ta kuptojmë ne, nëse fillon gjatë anësh, na krijohet një mas e djegur, ajo i tjetërsohet ngjyrën dhe shijen e produktit pra orizit. Dhe pastaj s'kemi angër risotto. E, kuptoj. Ndaj duhet të qëndrojmë pak të koka, do me thënë. Normal, risotto don ta punosh avash-avash, po me temperaturë edhe të ullët, po sepse gjitha amidoni edhe në gjithë. Ajo një seshtja që themi, ne? Pa. Shtojmë gjithmonë. Me kripë dhe me piper dhe me erza e rrugullojmë gjithmonë në fund, sepse kemi me shtim, për arsye, sepse humbasin dhe ato vlerat ushqyese që kanë të gjithë këto përbërësit. Ne e shtojmë gjithmonë nga fundi. Okay. Kripa, piperi, ja, i mësuam disa sekrete që do njëherë i neglizhojmë duke e shtuar për më pamejden që mbaruan punë, por jo, ca përbërës duhen shtuar në fund për të ruajtur shijen, aromën dhe vlerat e tyre ushqyese. Edhe pak. Kemi edhe rreth 9 minuta kohë, beson se na mjafton, no? Normal janë. Okay, edhe orizi do ketë përfunduar zirjen dhe do të vazhdojmë tej edhe me bashkimin e përbërësve të tjerë që të bëjmë gati. Kjo recetë do. Po, mos vaje nëse ke nevojë për ndihmën time për gjithçka. Ta fikim këto këtej, na duhet më? Fika atë s'na. Kështu të. Pak. Më pak vap. Tani do shtojmë edhe domatet. Po. Ashtu kokër? Po. Erdhi koha të largojmë qepën, e kryu misionin e vetë. E edhem tek buljoni, sepse shien dhe marrë edhe buljoni për sëri. Pra për rreth 5-16 minuta, risotto është gati. E përfundon në pjallë. Edhe kremoziteti që ka krijuar, po të shikosh, është amidoni që ka lëshuar orizi. Është një nga orizrat më të mira në treg. Tani do vazhdoj me hapjen e pesës gjenoveze. Produkti i kompanisë Neranzi, si dhe kremin e djathit. Po të produkti i kompanisë Neranzi. Pra të gjitha marketet i gjejmë kudo në gjithë Shqipërinë. Që mund të përdore edhe për recetat të ëmbla, edhe për recetat të kripura. Kemi dhe qumshtin. Më pak pana në kuzhinës, që mund të përdorim. Në të ra dhe gërshërët. Atëherë, rada e punës, si është, e para kuzhinët? Atëherë, të shishtë, dhe hedhim kremin e djathit. Pishtojmë dhe pak buljon. Ta kjo është e funit që i hedhim. Pra lëngun do t'ja shtojmë gradualisht, pra duke u trashur, kur e shohim që ka filluar të kthehet në një mas më me lëngë të shteruar më kremoze, vazhdojmë edhe shtojmë, dheri sa të kemi arritu të ka i 15 minutë që i zjerjes së orizit. Dhe pastaj do t'i përshkangjistim tre përbërësit e tjerë. Tani të hedhim kremin e djathit. Kremin e djathit, të duhet një lungë? Po, je kërkemi. O, je ke aty për para, oke. Pra hedhim dy lungë krem djathit. Lukë në kremë djathë. Po?
Shtojmë pesto. Kemi luk tjetër? Kemi, kemi. Po pesto sa do? Një lukë gjysëm. Një gjysë. Pra një lukë gjelle për një person. Po, edhe edhe një qikë më tepër se kemi për 4 persona. Okej. Okay. E vendosim këtu sërish. Dhe për zirin. Edhe aroma e pestos në dietë tani, ja? Ka, pesto është një nga salcat më të mira. E vërtet. Pesto gjenoveze. Mund ta zbusim e pak pana kuzhine. Tani vjen momenti që ta rrugulloj me erzat. Pak mix erzash. Piper. Edhe pak krip. Në fund fare do të shtojmë edhe pak djathtë parmigiano. Në pjat apo në tigan. Tu kur të bëjmë atë lidhjen e funit pra. Okej. Okay. Të bëjmë lidhjen e risotos. Aha. Ja mori edhe atë kremozitetin. Po. Po, sepse e ndihmuan edhe me kremin dhe pesto që vinë në formën e kremin e djathtit dhe qumshtit. Salcave kremoze, qumsht, pana gjithashtu bën punën e vet. Kështu që janë të gjithë përbërësit e fundit që i ashtojnë akoma edhe më shumë këtë lezetin pjatës. Që duket shumë e shishme në fakt. Pra, këto përbërës i ajdi po themin atë 5 minutin e fundit. 5 minutin e fundit para se të bëhet lidhja e risotos. Po, po. Ndërkohë që risotto është një pjatë e cila duhet konsumohet ngrohtë, besoj që në momentin që gatuhet të serviret të një herë, ashtu dhe shpejt. Shion. Po krijoj pak hapësirë që ta kemi për pjatën. Bëjmë dhe gati për gatitin e pjatës. Djathi do të na duhet, qepa nuk na duhet më besoj. Ja, tani mbaruam ato dhe jemi në fundin e gatimit. Shumë mirë. Fillon dhe është lidhur. Hedhim dhe djathin parmigiano. Në fund fare. Një luk. Po për duhet të panës po, të kremit. Po, kremit e djathit. Sa e mirë duket? Ja, si u lidhur. Tani është gati në përfundim. Edhe pjesa që pra këto bulzat e fundit tregojnë që pjata është gati është pra gati. Në përfundim risotto. Nuk duhet lënë më shumë dhe as më pak. Tani të bëjmë gati për gatitjen. Pa. Për servirje. Çfarë të duhet? Tani këtu kemi karushten. Më thuaj nëse ke nevojë për gjë, mund të lajmë edhe këtë nëse do. E kemi gati. Na bën puna jo? Po. Okay. Para sa të shërbem, duhet ta bëjmë një përzierje sepse edhe ato yndyrnat e tepërta. Përhapen. Po. Pra nuk qëndrojnë. Duhet lidhja e masës kremoze bashkë me yndyrnat. Një domate, një person. E kemi llogaritur, a? Pra vendosim në qendër. Okej. Duke e zbukuruar me... Me pak përsilok. Përsilok të freskët. Kemi edhe me pesto.
Pse? Dhe ja, një pjatë si në restorant. Duk i shtuar dhe një nga këto azjatike, salcë azjatike. Ndo dhe pak ashtu, a? Për dekor, më tepër. Okej. Të gjitha këto produkte i gjejmë tek kompania Neranzi dhe në të gjitha dyqanet e Neranzit në të gjithë Shqipërinë, si dhe në Kosovë. Patjetër. Kështu që të mos themi më që s'kam ku i gjej. Pra i kemi të gjitha. Të gjitha i kemi. Edhe pak vaj ulliri i marrat ekstra i virgjër. Të lumshin duart, besoj dallohet edhe nga ekrani që është një pjatë shumë e shijshme, e cila është përgatitur në pak minuta dhe kështu me Shef Mirantin kemi përfunduar dy receta për sot. Një të ftohtë e një të ngrohtë. Një si shoqëruese të peshkut, mishit, ëh, si pjatë dy shoqëruese, por edhe pjatë e parë mund të ishte mjaftueshme këtë ditën nxehta. Për restorante. Si dhe risotto me pesto genovese me orizin arborio. Të lumshin duart. Ishte kënaqësi shumë t'i ndanim këto minuta bashkë. Faleminderit për idetë tuaja që na solle për ne dhe për anvisat që na ndjekin nga shtëpia. Të uroj një ditë të mbarë në vazhdim dhe të presim përsëri në Villa 24. Faleminderit. Tani do të shkojmë në një hapësirë publicitare. Villa 24 do të vazhdojë sigurisht sepse kemi ende gjëra për sjell tek ju, por bëjmë pak pushim te vim një herë live.